këtë fillim javë, qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar një sër masash të ndryshme në shumë prej 200 milion eurove për t'i dalë në ndihmë ekonomisë së vendit, me kredi për ndërmarrjet e vogla, të mesme, ndihmë për punonjësit e kulturës, të sportit, të mediave, ndërkohë që ka vendosur edhe uljen e pagave në nivelin e pagës minimale për të gjithë zyrtarët e emëruar në të gjitha nivelet e pushtetit qendror dhe lokal. Po për të folur më tepër për këtë temë, ne në studio kemi ftuar zëvendës ministrën e financave, zonjën Shiret e Elezi. Përshëndetje, zonja Elezi. Përshëndetje. A mund fillimisht të na elaboroni se çfarë janë këto masa për një publik që ndoshta nuk ka pasur mundësi të jetë në rrjedha me informacionet e fundit? Po. Së pari ju faleminderit për ftesën dhe besoj që gjatë minutave në vijim do të mundësojmë që të bëjmë një qartësim pak më të detajuar në lidhje me masat që i ka marrë qeveria, duke ditur që qeveria e cila në fazë është qeveri teknike, dhe me thënë e cila operon në gjendje të jashtëzakonshme, e cila sjell dekrete në fuqi të ligjit, në këtë situatë, asnjëherë nuk kemi qenë me pavarësimin e Republikës Maqedonisë së Veriut, pas viteve të 90-ta. Sigurisht që të gjitha masat të cilet ndërmerren në suazet e qeverisë, duke ditur që pandemia e cila është shpërndarë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në lidhje me koronavirusin COVID-19, si rezultat i, paraqitjes së një krize shëndetësore në të cilën e cila ka një zgjerim shumë të shpejtë në të gjitha vendet e botës, pavarësisht, përveç që kemi një impakt shumë të madh edhe në sferën e ekonomisë. Të gjitha qeverit, po ashtu edhe vendet e Unionit Evropian, po edhe vendet botërore, vendosin me pako individuale në bazë të mundësive që e ka në suazet e politikës fiskale të buxheteve të tyre, që të ndihmojnë mbi të gjitha ekonominë e vendit. Tani nuk flasim më për rritjen e ekonomisë, por flasim për ruajtjen e stabilitetit të ekonomisë, gjithsesi për ruajtjen e vendeve ekzistuese të punës. Ambicia që e kishim ne si qeveri e vendit, që të kemi rritje, për vitin 2020, tani ne do të stabilizohemi që të ruajmë vendet ekzistuese. A është i mundur stabilizimi në këtë situatë? Neve në suazet të Ministrisë së Financave ne kemi analistë të cilët në mënyrë të detajuar bëjnë skenare të ndryshëm, çka në qoftë se kemi zvoglim të hyrave për 20%, çka në qoftë se kemi 30%, 40% e kështu me radhë, dhe i ndjekim në baza ditore, në baza javore dhe në baza mujore. Rënjen më të madhe kemi pasur pas 20 marsit e këndej, në të cilën kemi pasur një rënje afër 25%, në nivel të arkëtimit të hyrave në suazat e bazës ditore, ndërsa muaji mars me një zvoglim për 11% në krahasim me marsin e vitit paraprak. Neve aludojmë në atë që do të kemi rënje në kvartalin e dytë, me një stabilizim në kvartalin e tretë dhe gjithsesi një përmirësim në kvartalin e katërt, dhe do të ishim të lumtur në qoftë se arrijmë arktimin e të hyrave të cilët do të jenë në nivelin e njëjtë nga viti paraprak. Në suazet të qeverisë janë sjellë disa masa të pakove, gjithsesi për të ndihmuar ekonominë e vendit. Ka shkuar në disa faza, ka pasur një debat të gjerë, si rezultati të njëjtës ne kemi pasur një këshill ekonomik, i cili është një trup jashtë qeverisë, por i cili është i përbërë nga ekspert. Kemi të bëjmë edhe me institucione të ndryshme arsimore, kemi të bëjmë me ekonomistë të mirënjohur të vendit, përfaqësues marrin pjesë edhe nga banka komerciale, nga bankat qendrore dhe gjithashtu marrin pjesë edhe nga ana opozitës. Në suazet të gjithë këtyre debateve që janë bërë, janë zgjerë në formë institucionale, masat të cilët i kemi paraqitur përmes qeverisë dhe dekreteve apo stafate. Një nga masa më me rëndësi është që do të ndihmohet me një rrogë minimale, në vlerë prej 14.500, të gjitha ata veprimtari të cilët u atakuan si rezultati dekreteve për mbylljen e bizneseve. Këtu në parim të parë janë turizmi, janë shërbimet hotelerike, por gjithashtu transporti, agjencitë të ndryshme turistike, të cilat me dekret ishin të obliguar që në fillim, apo nga sfera e gastronomisë, restoranet e kështu me radhë, që të mbyllin të gjitha aktivitetet dhe veprimtaritë e tyre afariste, dhe sigurisht që ata janë më të atakuar, por mbi të gjitha do të vlej masa edhe për të gjitha ata veprimtaritë dhe të gjitha bizneset të cilat kanë pasur temën të njëjtin. Sigurisht që kjo vlerë është parashikuar në vlerë prej afër 100 deri 120 milion euro, në të cilin të gjithë veprimtarit atakohen. Gjithashtu është me rëndësi të përmendet që sot kaloi një dekret i ri në të cilin vendosen edhe rroga minimale neto për të gjithë ata të cilët mirën me veprimtarinë e zetarisë. Këta në fakt janë afër 9.000 në numër dhe përsëri në të njëjtën rast do t'ju ndihmohen edhe këtyre. Sigurisht që ka disa kushte
të cilet kompanitë do të jenë të obliguar që t'i respektojnë gjatë aplikimit përmes të softverit MPI në drejtorinë e të ardhurave publike, pra të mos bëjnë pagesat të dividendeve, mos të kenë bë pagesat të themi shpërblimeve, bonuseve të rasteve të ndryshëm, në qoftë se kanë paguajtur net rrok, në periudhën në vlerë prej 39.900 denar, për të punësuar, ata nuk hyjnë në këtë kategori, por gjithashtu do të jenë të obliguar të gjitha ata të punësuar të kenë në numër të njëjtë, me përfundimin e shtatorit të këtij viti, të gjitha ata të cilët do t'i marrin ndihmesat. Një nga masat tjerë me më rëndësi që përmendën është edhe subvencionimi nga 50% i kontributeve në lartësinë për rrogës mesatare neto për të gjithë kompanitë, dhe po ashtu kjo është një vlerë gjithashtu e madhe, me qëllim që të ndihmojë biznes sektorit, mbi të gjitha ata të cilët për shembull për raste të ndryshme janë të lëshuar nga vendi i punës, përsëri edhe atyre që paguhet në lartësi prej 50% konform ligjit për marrëdhënie të punës. Do të vendoset edhe një pako për të ndihmuar të gjithë ative personave të cilët punojnë në ekonominë e zezë, në ekonominë gri, me një pako prej 7.000 denarësh në vlerën prej 2 muajve, për muajin prill dhe maj. Sigurisht që ekzistojnë veprimtari të ndryshme të cilat për x arsye nuk kanë arritur që të jenë në suazat e ekonomisë formale, por besojmë se me këtë rast ata do të mund që të mbjetojmë, të kalojmë këtë krizë, me qëllim që në periudhën e vijim po ashtu që të mund të mbjetojmë, dhe sigurisht që pastaj do të mirën masa apo stafate me qëllim që të kemi edhe rritjen ekonomike. Qeveria nuk do të thënë se do të stopoj këtu. Përsëri do të bësh shqyrtimi, për shkak se dita ditës ne bëjmë analiza të vazhdueshme, po ashtu ndjekim edhe vendet e rajonit, të cilat po ashtu marrin masa të ndryshme apo stafate për të ndihmuar ekonominë në raport me ato. Sigurisht që një nga pyetjet më të rëndësishme që më tepër kemi pasur nga ana e qoftë të medjave sociale, qoftë përmes të shkresave të ndryshëm, ishte edhe atakimi i rrogave të administratës. Në bazë të analizave që ne i kemi, në asnjë vend të rajonit nuk kemi rënje në rrogës në administratë. Për këtë arsye ishte patjetërsueshme që kjo masë mos të kaloj, dhe kemi bërë në bazë të analizave që e kemi, të emëruarit dhe të gjithë funksionerët, të cilët janë qoftë në nivel qendror apo në nivel lokal, qoftë ata të cilët janë në shoqëritë të ndryshme aksionare apo ndërmarrje publike, në të cilën janë mbi afër 2300 të emëruar funksionerë, këtu përfshin edhe deputetët, përfshin edhe këshillat të ndryshëm, përfshin edhe kryetarët e komunave dhe të gjithë, ministrat zëvendës, ministrat sekretarët shtetëror dhe të gjithë të emëruarit, që të mund të bëhet zvogëlimi i rrogës, si rezultat i kësaj mase në nivel të 2 muajve të ardhshëm, për që të kemi rrogë minimale, prej vlerë prej 14.500 do të kemi një kushtim për afër 5 milion euro. Përveç masave të cilat i përmendim, do të ndihmohet të gjithë ative edhe sportistëve të cilat janë të paraqitura nëpërmjet shoqatave të ndryshme federative, po ashtu do të ndihmohet edhe nga sfera e kulturës, të artistëve në vlerë në numër janë afër 141 artist, po ashtu do të ndihmohet edhe të gjithë ata të cilët në raste të ndryshme, qoftë edhe zejeve, për shkak se para disa ditësh kishim reagime nga oda e zejeve, që ishte një reagim me vend, për shkak se ata nuk u përmendën në pakun e parë të masave, dhe pam të arsyeshme që të kalojë një dekret të veçantë që edhe ato të përfshihen në këtë paku të masave, sepse në të shumtën e rasteve ata janë biznese mikro, me nga 1 deri në 5 të punësuar, me qëllim që edhe atyre të ndihmohen dhe të mbjetojmë të gjithë së bashku këtë krizë e cila ka ploj rajonin, botën dhe në përgjithësi. A do të përfshihen në këtë pako të masave edhe ndonjë ndihmës për mediat? Sigurisht që po, edhe për mediat fshin të gjitha bizneset. Theksi veçantë përmendën në fillim është turizmi, janë shërbimet hotelerike, janë gastronomit, janë transportit, dhe të gjitha veprimtaritë, të gjitha bizneset të cilat kanë pasur rënje të aktivitetit të afarisë si rezultat i pandemisë e cila është shfaqur në botë. Këtu hyn edhe për pjesën e mediumeve, konform kriteriumeve dhe dekretit, i cili në mënyrë të detajuar përshkruan të gjitha kushtet në bazë të cilave biznes sektor do të ketë mundësi që ta aplikojë. Zonja Elezi, partia opozitare VMRO DPMN thotë se këto masa në fakt për qytetarët dhe kompanit thjesht ofrojnë një farë pasigurie në vend se të sigurisë. Si i komenton ju këto reagime?
Shikni në qoftë se do t'i pyetni në veçanti, me thënë vetëm biznes sektorin, ata sigurisht do të kërkonin që të kenë rrogat të gjitha të paguajnë, edhe rrogat minimale të paguajnë, edhe kontributet, do të kërkonin sigurisht që paguhet edhe qiraja, edhe të gjitha shpenzimet tjera fikse të cilat i kanë në suazat e muajit. Në qoftë si pyetni në veçanti të punësuarit, ata do të thonin se nuk do donin që të kemi rënje të rrogës, të kemi pagesa të kredive, me thënë që të paguajnë ose banka të bëjnë moratoriumin e pagesave. Dhe më thënë, në qoftë se i shqipni këndvështrimet të varësisht prej akterëve të cilët janë të interesuar në lidhje me marrjen e masave, ata vazhdimisht do të kërkojnë 100% në kompenzimit të dëmeve të cilat e kanë pasur. Mirë, po në realitet apo në jetën praktike, të gjithë duhet të japim diçka, do të thënë, në mënyrë të solidarizuar me qëllim që të kemi efekt dhe të kalojmë të gjitha vështirësinë në mënyrë të përbashkët. Prandaj edhe si qeveri, do të thënë, kemi dalur me masa të cilat janë të pranueshme, do të thënë, në situatën momentale me qëllim që të kalojmë, do të thënë, këtë krizë ekonomike. Kompanitë kishin vërejtje të cilat nuk pajton vetëm që të ndihmohet me rrogën minimale, dhe pse ajo është një vlerë shumë e madhe, një vlerë për afër 120 milion euro, por që të paguajnë edhe kontributin në këtë drejtim. Për këtë rast, neve sigurisht kemi menduar në të njëjtën mënyrë që të ndihmohet edhe në këtë drejtim për ruajtjen e likuiditetit përmes Bankës Maqedonase për Zhvillim. Në suaz e të njëjtës, do të thënë, kemi ndarë disa mjete në 3 faza. Në fazën e parë kemi lëshuar 5.7 milion euro me një kamat zero, me kosto administrative zero, me një grejs periudhë për 6 muajve dhe me afat pagese prej afër 24 muajve, në të cilën kompanitë, varësisht prej numrit të punësuarve, do të kenë mundësi që të tërheqin mjetet. Dhe ata janë, në qoftë se janë prej 1 deri në 5 të punësuar, gjithsesi deri në 10 të punësuar, do të kenë mundësi që të marrin deri në 3.000 euro, 3.000 deri në 5.000 euro, ata të cilën nga 11 të punësuar deri në 50 të punësuar, do të thënë rritet mundësia për të tërhequr mjetet nga 5.000 deri në 15.000 euro, dhe të cilat kanë mbi 50 të punësuar deri 250 të punësuar që të mund të tërheqin deri 30.000 euro. Si rezultati të njëjtës, përsëri ofrohet pakoja e dytë, në të cilën shtohen edhe 8 milion euro Bankës Maqedonase për Zhvillim, me çka, do të thënë, fondi tërësisht arrin 13.7 milion euro, dhe këtu rritet edhe mundësia tërheqjes së mjeteve nga kompanitë e interesuara, dhe këtu limiti nuk do të jetë 30.000 euro, por arrin mbi 90.000 euro. Ne në bashkëpunim, do të thënë, për shkak të Bankës Maqedonase për Zhvillim dhe për shkak të linjave kreditore të cilat i kemi, neve për ashtu kemi siguruar një fond prej 50 milion euro nga Banka Evropiane për Investime, në të cilën vendoset që Ministria e Financave të bëjë pagesën e kamatës, me qëllim që kamata e cilë do t'ju ofrohet tash përmes bankave komerciale të mos jetë më e madhe se 1.5%. Dhe ky fond për 50 milion euro përsëri ju jepet në dispozicion të gjitha kompanive me qëllim që të ruajë likuiditetin, me qëllim që të mund ta mbijetojnë, do të thënë, këtë krizë e cila për tash është, do të thënë, prezente, dhe përsëri kushtet janë shumë të volitshme, në të cilën kemi grejs periudhë prej 12 muajve dhe të shpagim për 3 vite. Zonja Elezi, a mund të sigurojmë bizneset mjete shtesë likuide përveç ndihmës që po i vjen nga shteti? Po, sigurisht, do të thënë, përmenda në mënyrë të detajuar, do të thënë, të 3 fazat e linjës kreditore, të cilat do të kalojnë përmes Bankës Maqedonase për Zhvillim. Në të njëjtat faktikisht janë këta linja të cilat mundësojnë që të kenë likuiditet shtesë të gjitha ata kompanitë të cilat do të kenë nevojë faktikisht krahas ndihmës të cilat do të ofrojnë nga ana e shtetit, duke ditur që ne në bazë të përllogaritjeve që kemi, do të thënë, pakoja e ndihmës së parë është afër 200 milion euro. Mos harroj që një nga masat është edhe pagesa, faktikisht të zhvendosjes së pagesave të akontacioneve, gjithsesi të lirimeve për të gjitha ata kompani, të cilat kanë rënje të realizimit të hyrave më pak se 4%, do të thënë gjatë kësaj periudhe, për periudhën prill, maj dhe qershor, në periudhën 3 mujore, dhe në këtë rast, do të thënë, është edhe akontacione të ndryshme, gjithsesi të paradhënieve të tatimit në fitim, dhe si rezultati të njëjtëve ata mund të aplikojnë, do të thënë, përmes drejtorisë për të ardhur publike, e cila nëpërmjet të vërtetimeve që do t'i dërgojnë, do të thënë, kompanitë, do t'ju bëjë përllogaritjen, do të jetë obliguar që në afërsa më të shkurtër që ti njoftoj, që po ashtu të mund të bëhet edhe mos pagesa e, do të thënë, të akontacioneve. Zonja Elezi, cila është gjendja e arkës së shtetit? Sa janë rezervat e shtetit? Cilat janë planet e tuaja, po themi, për një periudhë afatmesme? Sigurisht, kur bëhet do të thënë përgatitja e propozim buxheti në bazë të definicioneve është plani të ardhurave dhe i shpenzimeve, të cilat realizohen në një periudhë, përgjithsisht një vit fiskal, në periudhën 13 muajshe.
Pra, neve si ministri, kemi planifikuar që do të kemi një buxhet për 3.9 miliard euro, në të cilën do të kemi pjesën e të hyrave për 3.6 miliard euro, shpenzime 3.9 miliard euro dhe një deficit për 2.3%, gjithësisht 17 miliard denar apo 283 milion euro. Plani, faktikisht buxheti është plan i projekcioneve se ne do t'i arktojmë të gjitha këta të hyra dhe do t'i realizojmë të gjitha këta shpenzime në suazet të planeve dhe prognozat të caktuara. Por kryesisht tash kemi rënjën e aktivitetit ekonomik, në të cilën kemi menduar se do të kemi rritjen të aktivitetit ekonomik në periudhën e vijim. Tani paraqitet, mungesa e anës të hyrave dhe tani do duhet të menaxhojmë se si do t'i mbulojmë të gjithë këta shpenzime, në qoftë se kemi, analizën ditore, javore apo mujore të rënjes së të hyrave bazë. Edhe pse filluam vitin, në vitin 2020, vetëm në janarin kishim një rritje prej 4.6% të arkëtimit të gjithë të ardhurave, në shkurt kishim 4%, përderisa të hyrat tatimore dhe kontributeve në janar kishim një rritje prej 10.7% në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit paraprak, gjithsesi me afro 6.1% të hyrave tatimoreve dhe kontributeve me vitin paraprak. Tani kemi rënje e potencova që kemi, nga 20 marsi e këndej, në bazë ditore kemi rënje 25% të ardhurave, gjithësisht të hyrave tatimore, ndërsa kemi faktikisht për të cilave pjesën më të madhe ka tatimin mbi vlerën e shtuar, me një rënje ditore, me një rënje gjatë kësaj periudhe për 17%, tatimin në fitim për 11% dhe akcizave për 11%. Prandaj janë marrë edhe masa se si ne do t'i arktojmë gjithësisht cilat do t'jenë burime shtesë të finansimit që t'i tejkalojmë të gjitha këta raste gjithësisht të finansimit të shpenzimeve. Si Ministria e Finansave veç më kemi komunikuar në institucion financiar ndërkombëtare, të cilat veç më kanë dalë, një pakot të sërtë të mjeteve në lidhje për të ndihmuar vendeve të cilat janë të ballafaqur si rezultati i pandemisë të koronavirusit. Kemi komunikuar gjithsesi me Fondin Monetar Ndërkombëtar, në të cilën në fazën e parë kemi vendosur që të tërheqim diku 87 milion euro. Pre bankës botërore po ashtu i kemi në komunikimin e sipër, mendojmë që të tërheqim diku 100 milion euro dhe 400 milion euro, kemi kërkuar që të bëjmë tërheqjen bridge to bond, është një instrument financiar i cili po ashtu do të mundësoj që të kemi mjete për të ruajtur likuiditetin e buxhetit. Do të dini që në strukturën e buxhetit, pjesa e shëndetësisë përfshin afër 13.6% nga struktura e shpenzimeve të buxhetit. Prandaj në shëndetësi, ndjekim me vëmendshmëri shumë të madhe, a është në gjendje që të realizojë të gjitha obligimet që i ka si rezultat i shpenzimeve shtesë që i paraqiten për momentin, gjithsesi furnizim me pajime respiratorësh dhe kështu me radhë. Prandaj koncentrimi do të jetë edhe në rialokimin e të gjitha shpenzimeve, me qëllim që të bëjmë prioritizim në atje ku kemi vërtet nevojë për momentin e caktuar dhe sigurisht që të kemi edhe shkurtime të gjitha ative shpenzimeve jo produktive, të cilet për momentin, për shembull, nuk janë aq qendrore të nevojshme prompte për të realizuar, gjatë këtyre fazave apo 2-3 muaj të ardhshëm, dhe si rezultati të njëjtë ne veç më kemi përgatitur si Ministria e Finansave një pako të masave antikrizë, të cilat veç me i kemi kaluar si informacion në qeveri dhe pastaj në ditët në vijim sigurisht do të rireflektohet edhe në shkurtimin e pozicioneve buxhetore me qëllim që t'ju jepet hapësirë të gjitha atyre prioriteteve që i kemi për momentin që të ndihmohet qytetarëve, biznes sektorit, ekonomisë e vendit me qëllim që të tajkalojmë gjatë kësaj krize e cila jemi përfshirë tani për momentin. Zonja Elezi, këto masat e fundit të qeverisë që janë miratuar tani për disa nga odat ekonomike kam pasur vërejtjet e tyre në lidhje me ato sektore të cilat ju keni vendosur t'i ndihmoni. Disa mendojnë se këto nuk janë edhe kaq të favorshme dhe nuk ndihmojnë për daljen e bizneseve nga kriza. Meqense këto ndërmarrjet e vogla dhe të mesme janë më të goditurat në këtë krizë. Sigur ka të dhëna se atyre nuk u mjaftojnë këto parat që thatë se mund të merren nga 3.000 deri në 30.000 euro. Si mund t'ju përgjigjeni shqetësimeve të tyre? Së pari, duhet të shkojmë në bazë të mundësive reale që i kemi dhe mbi të gjitha duke u ndihmuar me një rrok minimale prej 14.500 denar, për të gjitha ata bizneset të cilet do të aplikojnë në suazet e Drejtorisë për Tradhtë Publike për ta marrë këtë pakon, veç me dekreti ka kaluar në të cilën të potencohet të gjitha kriteriumet në bazë të cilave biznes sektori do të mund që të aplikojnë dhe ka të bëjë me afër 250.000 të punësuar të cilët janë nga sektori biznes, për të cilën neve e kemi menduar që ata do të atakojnë
kohën, gjithsesi veprimtarit duke filluar nga turizmi, nga pjesa e hotelerike dhe shërbimeve të ndryshme, transporti, me qëllim dhe kompanive të tjera të cilat faktikisht kanë pësuar dëme si rezultati i dekreteve të cilat hunë në fuqi me shpallën e gjendjes së jashtëzakonshme dhe mbylljes të paqetërsueshme të bizneseve të tyre. Qëllimi është që të mund që të tërheqin këta mjetet dhe si rezultati të mjetës, është një pako me më afër 120 milion euro që nuk është për të nënçmuar. Mos harrojmë që duke analizuar edhe të gjitha vendet e rajonit, të cilet në bazë të mundësive dhe buxheteve që i kanë, faktikisht ofrojnë pako të ngjashme si rezultat i masave të cilat i marrim edhe ne. Nuk them se është e mjaftueshme, nuk them se do të qenë masat e fundit, ne do t'i ndjekim në çdo periudhë në vijim dhe si rezultati të njëjtës do të mundohemi që të gjenerojmë ndoshta edhe një pako të tretë të masave. Do të kemi edhe sigurisht edhe bashkëpunim edhe më të madh me institucion financiar ndërkombëtar me të cilat si partner strategjik kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm dhe mendojmë apo me Unionin Evropian, duke ditur se tashmë veç me kemi filluar negociat me Unionin Evropian, automatikisht me marrjen e datës dhe fillimit të negociatave në 26 mars, neve nga Unioni Evropian, nga Eurokomisariati, gjithsesi veç me kemi nga ambasadori i vendit informata se do të na ndihmojë me një pako prej 66 milion euro. Shifni, nuk jemi të lënë veçmas, nuk jemi të ndara, por jemi pjesë përbërëse të proceseve integruese dhe sigurisht me të njëjtën neve veç më do të kemi të drejtë dhe të shfrytëzojnë edhe fondet të ndryshme të ndihmës të cilat ofrohen nga Unioni Evropian, pse jo edhe nga NATO dhe Aleanca, me që veç më jemi anëtare e 30 fuqi plot, dhe janë një sër të institucionesh financiare ndërkombëtare dhe një sër të aleancave të cilat nuk do të lejojnë që shtetet anëtar të tyre të jenë vetë dhe të tekalojnë këtë krizë veçanti, dhe ne do të shfrytëzojmë të gjitha mekanizmat, të gjitha formë transparente me qëllim që të ndihmohet biznes sektori që të kalojmë nga kjo krizë e cila ka kapluar në vendin. Pra ju po thoni se deri më tani jeni përpjekur të përfshini sa më shumë sektor për t'i ndihmuar dhe po thoni se ka shpresë, ndoshta në një moment tjetër ju mund të bëni një pako tjetër për të ndihmuar ndoshta edhe më tepër apo për të përfshirë më shumë sektore. Po një pyetje është për këto firmat që deri tash kanë punuar në eksport, e meqense tani janë mbyllur kufijtë dhe ato nuk eksportojnë dot mallin e tyre jashtë shtetit, janë përfshirë edhe këto tani në këtë paketën e re të masave? Duhet të dini që neve në suaz të qeverisë, kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me Ministrinë e Financave dhe Drejtorinë Doganore, e cila është pjesë përbërëse, dhe tani edhe me Ministrinë e Ekonomisë, në të cilën u vendos një sër të masave me qëllim që të mos dëmtojnë, edhe qytetarë dhe vendosin çmimeve fikse, ashtu siç ka qenë para me shpalljen e pandemisë nga 11 marsi. Me qëllim që të ruhet eksporti dhe gjithsesi edhe transporti i mallrave të cilat kanë kompani të cilat kanë të drejtën e realizimit të njëjtës, në bashkëpunim me organizata ndërkombëtare gjithsesi të doganave, veç më kemi lëvizjen të gjitha atyre të mallrave me qëllim që të mos ketë pengesa të shkëmbimit tregtar, në suazet e rajonit dhe vendeve të tjera të Evropës. Sipas informative që kemi, në suazet e qeverisë, është debatuar që po ashtu që të ruhen këta korridor dhe mos të mbyllen. Në fillim kishte pengesa për shoferët, të cilat janë të punësuar në suazet e këtyre kompanive të transportit të logjistikës apo të shpedicioneve të ndryshëm, gjithsesi shoferat e këtyre kompanive, për shkak se janë kërkuar disa vërtetime apo stafate sa përket përgjigjes shëndetësore, e kemi tejkaluar përmes Ministrisë së Transportit dhe Inspektoratit të Shëndetësisë apo sanitar, me qëllim që ata të marrin vërtetime të cilat do të jenë të pranueshme edhe nga të gjitha vendet tjera në të cilat ne kemi transportin, tranzitin, gjithsesi deri në destinacionin e fundit, të shkëmbimit tregtar të mallrave. Bisedë bëhet edhe tani, që të lejohet edhe korridori edhe nga pjesa e Turqisë, me qëllim që të mos kemi pengesa në lidhje me transportin e madh. Mos harrojmë që po ashtu kemi edhe importe të repromaterialeve të ndryshëm, të cilat në bazë të cilave varet edhe prodhimtaria dhe veprimtaritë ekonomike të bizneseve të tjerë të sektorit. Nga rekomandimet të cilat i kishim si qeveri ndaj biznes sektorit është që të kenë mundësi që në qoftë se është sektori prodhimtarisë, që të reduktohet numri të punësuarve në disa ndrime, me qëllim që të kenë kujdes në lidhje me vendosjen të gjitha masave të cilat neve
na I paraqet, Ministria e Shëndetësisë dhe organizata botërore shëndetësisë që të respektojmë distancën, që të respektojmë pjesët të ndryshme me qëllim që të evitojnë të njëjtin. Flasi për të gjithë ata të punësuar të cilët duhet të shkojnë në punë, për jashtim të disave të cilat për shembull mundet që si rezultat I implementimit të digitalizimit dhe teknologjive informative mundet që të kryejnë detyrat e punës edhe nga ana e shtëpisë, gjithsesi nga mos të shkojnë fizikisht, në vendin e punës. Një apel sigurisht do të kishim edhe për në pjesën e sektorit bankar, gjithsesi në pjesën e institucionet të tjera gjatë të postës dhe kështu me radhë, në të cilën qytetarët janë të obliguar që të kryejnë të gjitha obligimet, që të respektojnë distancën, me qëllim që të zvogëlohet mundësia e përhapjes, e cila sipas informatave nga ekspertë të shëndetësisë, është ngjitse dhe mund të përhapet shumë më lehtë. Sonja Elezi, nga vendimi për uljen e pagave të zyrtarëve, qeveria synon të kursej 4 milion euro që do të shkojnë për sektorët e tjerë, po pa dhënë ndonjë shifër se sa do t'i kushtojnë shtetit të ardhurat e punonjësve të administratës, të cilët nuk janë të përfshirë në masën e shkurtimit të rrogës. Fjala është për mbi 132.000 të punësuar në administratë. Sa do t'i kushtoj kjo buxhetit të shtetit? Duhet të dini që në suaset e shpenzimeve, cila është pjesë përbërëse, të pjesës së të dalëve të buxhetit, janë të pozicionuar të gjitha shpenzimet, duke filluar nga rrogat e kontributet, duke filluar nga pagesat e pensionimeve, nga ndihmave sociale, deri tek dotacionet që I kemi për komunat, deri tek pagesat e kamateve të anuiteteve që I kemi. Sigurisht që edhe pjesën e të rrogave, janë pjesë përbërëse të strukturës së buxhetit, që përfshin diku prej 14% nga struktura e përgjithshme e buxhetit. Neve kemi, publike buxhetin e shtetit, në të cilën shumë qartësie se sa është për shembull rroga e të punësuarve për një vit fiskal. Dhe ne potencova, nuk do të bëhet prekja e rrogës së administratës, e cila për shembull për momentin, kemi pagesave mujore për 2.4 miliard denarësh në nivel mujor për një pagë, të punësuarve në administratë, por sigurisht që kjo numri për 132.000 do të reduktohej për shkak se këtu sigurisht nuk do të atakohen të punësuarit në shëndetësi, për shkak se ata janë deri në 20.000 të punësuar në armatë polici që janë poshtë pjesë përbërëse e pagesave të rrogave në strukturën e buxhetit. Potencova nuk do të ketë zvogëlim të rrogës në administratë, për shkak se e shohim një të arsyeshme në bazë të analizave që kemi bërë me vendet e rajonit, atyre u ndihmohet plus me mjete dhe jo ka më të zvogëlohet apo të shkurtohet. Në Serbi për shembull kemi informata që ju jepen deri në 100 euro, për gjithë ata qytetarët të cilat vetëm kanë arritur moshën madhore. Në Sloveni për shembull ju japen rroga shtesë, gjithsesi kompenzime për familje që kanë më shumë se 2-3 fëmijë dhe kështu me radhë. Bile edhe në pjesën e shkurtimeve të rrogave të funksionerëve e kemi vendosur që të jemi pjesë solidare dhe mjetet të cilat do të grumbullohen nga kursimi të njëjtës ti rededikojmë, për shembull, për të ndihmuar edhe më tepër biznes sektorit, ndoshta edhe për ata të cilët janë të papunë, një pjesë atyre për subvencionimin e 50% të kontributeve, një pjesë për atyre sigurisht edhe për pagesën neto të rrogës minimale. Mos harroj të potencoj që ne arritëm që të zvogëlojmë edhe kamatën dëshkuese, e cila për shembull për personat juridik lëvizte nga 10%, tani është përgjithësuar për 50% në 5%, për personat fizik nga 8% në 4%. Gjithashtu edhe me Bankën Qendrore janë marrë një sër masash me qëllim që të zvogëlohet edhe pjesa e kamatës bazë, e cila ka lëvizur nga 2 në 1.75%. Kishte një propozim disa ditë më përpara, se me propozimet dhe vendimet po vinë shumë shpejt dhe gjërat po ndryshojnë dita ditës, kishte një propozim që të ndihmohen punëtorët e mediave me një shumë prej 14.500, siç duket nuk kaloi kjo apo jo? Jo, do me thënë masa edhe për të ndihmuar edhe mediumit është, do me thënë në pakon e ditë. Për media të cilat ka një rënje të ardhurave për 30% apo jo? Po, do me thënë të gjitha ta mediat të cilat janë në suas të kriteriumeve konform dekretit, i cili ka fuqinë e ligjit, do me thënë edhe ata mediumi kanë të drejtë që të marrin, pako, prej 14.500, po sigurisht ata të cilët kanë rënje të hyrave, të cilat ata kanë zvogëlim, të aktivitetit të tyre, po e them këtë duke u nisur por është pjesë e pakos së ditë. Kështu që ata janë të përfshime. Bile kishim edhe, pyetje të drejtë për drejtë, nga ana mediumeve, tani e dini që në pres sallën të qeverisë nuk kemi qasje të drejtë për drejtë, me gazetarët, por përmes të pyetjeve e cilat dorëzohet apo drejt për drejtit
domethënë përmes teleekranit, paraqiten pyetje konfon zëdhënësit të qeverisë, i cili parashton domethënë funksioneri që është atë ditë domethënë për dhënien e preskonferencës, dhe pikërisht një nga pyetjet ishte edhe e njëjta. Gjë ose pargjë kur dolën masa, domethënë pakoja e dytë e masave, gjithsesi ishte një nga këta pyetjet. Edhe përgjigje është se në një pako tjetër do të përfshihen edhe... Jo, janë në pakon e masave të dyta të cilët janë përfshirë. Sot kaloi një dekret si rezultat i reagimeve edhe të odave të zejeve, domethënë të cilët janë afro 9.000 të punësuar, të cilët edhe janë vetë të punësuar, janë mikro kompania, apo të themi, domethënë të cilët kryejnë veprimtari, domethënë bazë, janë ata të përfshirë edhe të cilët mund të jenë me një të punësuar, me 2-3 të punësuar, mikro të i themi, me qëllim që të ndihmot edhe atje. Thash, për momentin janë marrë të gjitha masat të cilët ne i mendojmë janë domethënë të levërdishme për të ndihmuar ekonominë e vetit. Nuk them që çdo herë janë të gjithë palët të kënaqur, asnjëherë domethënë, edhe në qoftë se 100% do të mbuloj, sigurisht përsëri do të kishte domethënë reagime të caktuara. Duhet të përmendi po ashtu edhe për hekjen domethënë të gjithë atyre rasteve sociale apo ato të cilët shfrytëzojnë domethënë banesat në suazat të agjencionit domethënë shtetëror domethënë për menaxhim e banesat, ata domethënë do të pezullohen në periudhën prej 3 deri në 6 muaj me qëllim që të mos atakohen të njëjtën. Këtu kemi edhe reagim nga biznes sektori, çka me si shpenzim fiks që e kanë domethënë me qiran. Thash në suaz të Këshillit Ekonomik, ushtruan shumë ide, ushtruan shumë propozime. Sigurisht që në ndonjë nga masat e treta, ndoshta do të mund të paraqitet, ndoshta edhe me dekret, që të mos ketë pagesa ndoshta e qiras, domethënë për periudhën 3 mujor, po ajo të çpaguhet, domethënë në periudhën në vijim, duke e ndajtur domethënë për pjesimin e qiras që kanë pasur ta paguajnë për 3 muaj. Por kjo është ndoshta një nga masat, një si ide, domethënë në masat në vijim. Një nga masat e qeverisë është pranuar nga banka që kredite këstave të shtyhen për 3 deri në 6 muaj, por përgjatë kësaj periudhe, klientët do të obligohen të paguajnë normën e interesit. Dhe kjo nuk është mirë pritur as nga klientët dhe as nga specialistët e fushës, për shkak se, siç thuhet, qytetarët i ngarkon shumë kamata. Domethënë deri tash kemi flasur për politikën fiskale dhe si buxheti domethënë mund të ndihmojë në sferën ekonomisë. Tani ndrojmë domethënë kahjen e bisedës në politikën monetare. Duhet të dini që Banka Qendrore domethënë është banka e cila bën supervizimin e të gjithë punëve të bankave komerciale dhe të gjithë aktiviteteve të saj. Dhe ajo në bazë të kompetencave që ka, nuk ka mundësi që të sjell urdhër që t'i obligoj bankat komerciale që kanë bordet e veta drejtuese që ata të vendosin që të shluajnë kamatat, por ka mundësi në bazë të metodologjisë dhe Këshillit Financiar në suazet të njëjtës, duke në bashkëpunim domethënë edhe me Ministrinë e Financave dhe Asociacionin e Bankave, bëri ndryshime në metodologjinë e dhënies së kredive ndaj klientëve. Dhe janë obliguar të gjitha bankat komerciale që të ofrojnë domethënë pako për klientët e vet, në qoftë se janë persona fizik, domethënë për 3 deri në 6 muaj dhe personave juridik, duke ju ofruar lehtësime në pagesën e kësteve të kamatave dhe të kredive, reprogramime, restrukturime, rritjen e kresë periodës, zvogëlimin e normave të kamatës dhe kështu me radhë. Por nuk ka mundësi apo nuk ka, ti themi, aparat në Banka Qendrore që të obligoj bankat komerciale në këtë drejtim, domethënë që të bëshlyejnë moratoriumin e të njëjtit. Duhet të dini që me krizën e vitit 2008, domethënë krahasim për atëherë deri sot, ne kemi domethënë një sektor bankar stabil, domethënë me kapitalizim të shkëlqyeshëm, me depozita mbi 3 miliardë euro, dhe të gjithë gjërat të cilat realizohen domethënë në sektorin bankar domethënë është stabil. Prandaj ne duam, domethënë Banka Qendrore është ajo e cila bën supervizimin e punës së bankave komerciale, që jep domethënë në hapësirë ata të reagojnë. Ne bëjmë vëretimin e të njëjtës, në qoftë se do të shohim se ka banka të cilet nuk kanë marrë masa që t'ju ofrojnë domethënë lehtësive të pakove ndaj qytetarët, ne do të reagojmë. Në qoftë se të ketë nevojë, atëherë do të jemi pak më të hashpër dhe do të shohim sipas mundësive qoftë të nivelit qendror se si do të realizojmë të njëjtin. Sipas informatave që e kam, vetëm në mënyrë elektronike, domethënë u dërgohen propozime, domethënë oferta të reja të klientëve, të personave fizik dhe juridik për reprogramime të ndryshëm, sa i përket pagesës së kësteve. Dhe në këtë rast, në qoftë se personi fizik nuk vepron apo nuk reagon, atëherë oferta e bankës domethënë pranohet. Tek personat juridikë është më ndryshe, ata janë të obliguar që të reagojnë me qëllim që të jenë pjesë e lehtësimeve të cilat do t'i ofrojnë bankat komerciale në suazet të cilave domethënë afrohen dhe janë klientë të njëjtit.
Zonja Elezi, faleminderit shumë për gjithë këtë elaborimin që bëhet për pyetjet që ne kishim përgatitur për juve. Ju urojmë punë të mbarë, sepse besoj se keni shumë punë apo jo, duke edhe nga dokumentet që keni sjellë në studio. Ju faleminderit për ftesën, besoj se ne nuk do të mbarem këtu, po sigurisht që vërtimi i tërditor dhe në vazhdim do të jetë, në koshiencën e sa më e lartë, me qëllim që të ndihmohet biznes sektor në mbi të gjithë qytetarëve të vendit. Faleminderit shumë për prezencën dhe punë të mbarë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne do bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe kthehemi me materiale të tjera.